A ke udhëtuar ndonjëherë solo? Si kemi bërë, okej. A keni humbur ndonjëherë në avion? Jo. A keni gënjyer ndonjëherë në CV? Ke gënjyer? A ke shmangur ndonjëherë dikë në rrugë, duke bërë sikur se e njeh? Normal, kush se ka bërë këtë? A? A keni qenë ndonjëherë në burg? Sigur. Sigur. Shaka. A keni pasur ndonjëherë profil fake në rrjetet sociale? Po. Me qa emri? Me qa emri? Me emra kot. A keni hyrë ndonjëherë në një aplikacion horoskopi për të parë përputhshmërinë me një partner? Jo. Ndihem çuditshëm tani, okay? A jeni tradhtuar ndonjëherë? Jo. Shyqyr, mos e provofshi kurrë. Si bëj ju sikur jam e lënduara shekullit. Bravo për guximin, goca. E fituar nga 20 GB nga Super Simpical, si dhe 30 euro që ta ndani me njëra tjetrën. Shumë faleminderit juve.